On the bird bandana, we aim in the subscribe. We'll be right back.
që shohim tani, ne na duhet vetëm të presim që të thahet pak goja edhe të shikojmë mjekën e lyer edhe së mbas kësaj ne duhet të lyer në pak mjekën me pak vaj dhe si shme të shofin kamar një model tjetër. This is it. Mos harroni të bëni like, subscribe dhe share. Nëse kërkoni berber, mos harroni ta thoni që kërkoni një berber dhe mjafton ta shkruani në komente. Kërkojmë berber për Petrus Qetra. Kërkojmë berber për Petrus Qetra. Me qura. Kësh modeli, shumë. Ose, në këtë pjesën që s'kena fshi qurën, i vjen me fshi këtë. Ajra. Edhe, mos harroni që të ndoqët këtë video, të bëni like, follow, share, subscribe dhe lini komente të tuaj.